Përshëndetje shqiper, sa ju kam sa ma mirë sot, shpresoj ju kam sa ma fantastik sot, që ashtu qysh jam unë, mirë. Mirë i posën, po jo bash mirë, amo, apet mujna m'ja bun të qysh. Përshëndetje shqiper dhe me një video të re, qysh jeni të m'po, jam të bon dakord me këta flokët e mi. Shpresoj shqipeni të kalu një ditë sa ma të mirë, sa ma të bukur sot, me një ditë qysh o këtu me djell, mos ja u prish kërkush qefin, a u bon, mos e nga një kërkën qa fol. Shumë jam të postu shpesh që të ditë për shkak se po jam ma i lirë, se ditëve tjera jam konë ma i nxonë. Shqipe, mirë se vini te kanali i. Para se m'ja nis video shqipe me këshyr, këshyr në video në në fund, se në fund kom ju u bo një lojë shpërblyse shqipe, një giveaway. Kush fiton e di, këshyr në video deri në fund, në fund atë kom e bo anoncimin, këshyr në shqipe. Shqipe, mirë se vini të kanali i Talon Tabaze. Shqipe, jeni këtu me kanalin më të mirë që ko me egzistu dhe është të egzistu tash, edhe pse unë fillim jeni me një kanal që keni mi po gjitha senet këtu. Gaming, momente qesharok, momente horror, pranka, challenge, sfida, hajgor, shumë sene keni mi po shqipe. Shqipe, qysh e dini, për sot une i kom vendos me bon Q&A. Në Shqip, i bjen dhe me thonë pytje edhe përgjigje, e kum bon ashtu, një këtu shqipe videon, këtu kum shku në TikTok edhe e kum këshyr pytje që mi keni bon, të kjo video e kum po pytjet, mi keni bon shumë pytje shqipe, 142 më duhet. Pytje mi keni bon edhe i kum zgjedh, i kum këshyr, tash pi këshyri cila unë pytje ma e mirë edhe pi qestu edhe pi përgjigje bashkë me juve këtu. Hajde, ja po shqipe është prej një djalit më duket. Me sa vjet ja ke nis TikTok me bo video? Une Me këshyr kështu, pa e marrë për seriozisht, unë e kom postu, do me thonë, para një viti. I kom postu do video që, i kom bo asi video që nuk jem konë në adin një fjallë, nuk jem konë bash i interesum shumë për TikTok. Vetëm, ama që se folëm kështu për seriozisht, që ja kom nis, do me thonë, TikTokit me bo, u konë, do me thonë, diku, vitin e kalum, dhjetor, që be ja kom nis. A ja ke rrej fëmijët në musafiri dhe mi thonë u rrëzu vet? Nuk më kujtohet bash, po nuk e kam qef kështu atë mi rrej fëmijët. Unë sa kom bo atë gjest, ku jeton, në Tiranë apo Kosovë? Po ti ma mirë të kishe thonë në Shqipni a në Kosovë. Nëse se Tirana gati sa ke Shqipnia, s'ki faj. Unë jam nga Kosova, po nuk jetoj në Kosovë, jetoj në Gjermani, ama jam nga Kosova. Ja, qysh jeni të e po dhe unë qysh po fol, ja din dialektin unë e kam. A lun Fortnite ose naj loj me mu? Bro, jam i gatshëm. Fortnite, PUBG, edhe pse s'jam shumë i fort, po kam qef mi provu lojat, edhe vetë luj lojna, PlayStation. Si është jetesa aty ku jeton ti? Ha, ku jetoj unë këtu është një jetesë shumë e pastër, shumë e urtë, shumë, a din, njerëz këtu janë shumë të kulturum, të respektum, a din, katër ishe njerëz të respektajnë, atë një a nuk një, a din, i ki dhe me thonë këtë dyqanët që të ofrit, ma e madhe e parja, nëse ki qef mund e të marrë këtu vend ma të mirë s'ka. Cila femër që e ke po, të ka pëlqy ma shumë? Oh. Lloj problem me kallzu. Bo një share për girlfriend, për femën. Më vynë një una. Po ta kallzoj edhe emrin, se tjerëve nuk ja kum kallzu emrin. Elonis HLB. Qika, kush të interesu më? Ma kini Red Bull, Bërq. A je rrëzu në ndonjë vend publik? Po më vjen si pa lidhje me kallzu, se nashta kini me kesh, me thonë, o, që po s'ke bo, amo, më ka ndodhë njerë, jo që e më rrëzu, po më ka ndodhë, më konë të ecë me shok, e, tu shku, u konë si një kësi shenjë, a din shenjë kësi në rrugës që janë për mezë, dhe me thonë zona 30, zona 50, edhe u konë si ekër shumë i fort, tani tu ecë, Mos keshni. I kum bro. Se kum po i shqipet, tu fol me shokët, kënina i që nuk kum këshërvesh kur ti kum bro, mu ka trullu kryt. A të shiron të kishe lind në vend tjetër, për shembull në Gjermani? Unë e kum lind në Zvicër, në Senegal. Nuk ka rëndësi a din ku lindi, edhe kisha lind në Kosovë, në Shqipëni, në fshat, diku, s'ma kishni a din. Kryesor me lind. Çka të ka inspiru për më marrë me TikTok edhe YouTube? Nuk më ka inspiru asnjë njeri, a din prej vetvetes tem, po du diçka me kallëzu, çka unë edhe për çka jam tjetër i jaftë. A din jo veç punë fizike, edhe për çka tjetër jam i jaftë unë. Dhe nuk po dorëzona, jam një tip shumë ambicioz, kam energji, mundona këtë senet mi bon për një ditë. Më ka inspiru vetja, se po më vjen një natë që se rrin në shtëpi, kur të shoh tjerë që ata po bëjnë diçka, po arritin diçka, e unë në shtëpi, pikëshyri tjerë në kauç edhe po them, ha, që lopa njerë. Unë e kam qef me bon diçka. Femra perfekte për ty. Femra perfekte për mua është një femra që të kupton, nuk lazdrohet shumë, është e shtëpisë edhe e sinqert me të kuptu ty. Aja nuk ma prish mua, su nuk ja prish asaj. A don ma shumë mamin a babin? Kjo nuk ka pyetje, as që po të përgjigj na dyti du normal. Çka është gjëja më e rëndësishme për ty në jetë? Familja. Edhe TikToki. Që që kishe thirrë fëmin tonë nëse kishe bon fëmi? Nëse kishe bon fëmi, kjo vi s'po di, në që se i shkon djallë, apet Taulant Junior. Deri atër kemi ku edhe e menoj që atër, inshallah. Me ka do bëjnë foto me... Jo, me ka fo bëjnë. お前はもう死んでいる。何 O, bro, që po s'ka shkru, nuk po të kuptoj. Kujtë, nuk po të kuptoj, më falë.